Ne kemi përgatitur tashmë një material të plot të bashkë me Ministrinë e Shëndetësisë, që në fakt edhe ai është në diskutim nga grupet e ekspertëve, duke u bazuar në fakt në praktikat që kanë vendet e tjera. Italia tashmë i kanë nxjerr materialet e para, si thua, në sepse Italia ka më specifike ka sipas rajone, rajonet së mos rajonet e jugut i kanë nxjerr masat e reja për plazhet në Itali, urkohen distanca të reja ndër mjet çadrave, ka propozime në një turizëm pak më elitar që të ketë dëndare me përqiklas ndër mjet çadrave, pra gjërat që ishin pamendushme në sezonin fantastik të 2019-ës, 2020-a do t'i ketë, po thash ne kemi bërë një material përbashkët me Ministrinë e Shëndetësisë. Mund të zbulosh diçka? Do t'jetë natyrisht pjesë e diskutimit deri në momentin që ne do të mendojmë që do të filloj hapje. Pasi nëse do të ketë hapje, edhe ky material nuk ka pse të miratohet fare, por si thua është një ide se si mund të ketë sezoni i ri i plazhit, po përpunohet nga grupet e ekspertë. Mund të zbulosh diçka? Distanca do të jetë besoj kryesor, ne nuk do shkojmë deri tek ndarja me Peçiklaz, urojt mos ndodh kështu. Po çfarë mund të më zbulosh? Distanca, si do të shërbehet në lokale? Nëse do të hapen ato se tani... Ta kemi të qartë që... Do ta kemi të qartë, përsa e përket hotelerisë dhe atyre lokaleve masive, do t'jenë të fundit që do t'hapen. Pra, kur t'jenë hapur gjitha, në basë do t'i vi radha që t'hapen edhe lokalet edhe bare. A kemi turizëm veror pa bare, pa lokale, pa hoteleri? Përsa e këto vit, po thua do t'jene pa mundur të organizohet festa masive, koncerte masive, mbrëmje të mdhaja me masivitet, por do shikojmë në kushtet e reja dhe do të kuptojmë që gjithë që nuk është më vetëm kjo punë që ka të bëjmë me një biznes, po ka të bëjmë me jetën e njerëzve dhe jetën e njerëzve do vazhdoj të prevaloj, por po ashtu dhe gjithë kërkesat për mos kaluar në, ose mbi kaluar në sezonin të shtimit. Më gjithë të them që Shqipëria është shumë atraktive sot, në krahasim me vendet e tjera për disa arsye dhe kjo do të jemi fare realist. Çfarë do thotë? E parë tash ne kemi mundësi që të përfitojmë nga ky turizëm i brendshëm. Dhe turizmi i brendshëm në tek ne përvajson turizmin e gjithë shqiptarëve të shqiptarisë, pra mbar shqiptarisë, që është një numër i konsiderueshëm për sa i përket kapaciteteve tona, edhe që mban një peshë shumë të madhe, pra që ta mbajë në jetë sektorin. Kemi shumë përfitim nga fakti që ne kemi struktura të vogla, të mirë administrueshme, pra që nuk ka nevojë që të marrin vendime bordet të mëdhaja shumë larg terrenit, po janë vetë hotelierët shqiptarë që marrin vendime dhe përputhen me kushtet që realizohen. Kemi një jetë hoteliere të re, pra që nuk kemi bazuar shumë në rezervimet disa vjeçare, dhe kjo do t'i bëjë hotelet shqiptare që të punojnë edhe në kushtet e rezervimit ditor, ndërkohë që një hotel në Greqi apo në Kroaci apo në Turqi apo në Itali e ka shumë më mirë vendimarrjen që mos hapet fare këtë vit, pasi nëse si ka të shitur hotelin që në le të themi në fund të dimrit, fillim pranverës, nuk e hap fare në verë. I bie më mirë ta mbajnë mbyllur shtatë. Ndërkohë që hotelet shqiptare janë krejt tjetër, dhe e treta, që është shumë e rëndësishme, është ajo që ne kemi thënë gjithmonë, vlera e paras të harxuar për turizëm në Shqipëri, që akoma është në nivele të pranueshme, dhe nuk është në nivele të stratosferike që ka pasur rajoni, ku në pa ato çmime ata nuk e bëjnë dot atë punë. Me ato çmime nuk ka më turizëm, që ne mund të jemi përfitues të mëdhenj në rajon. Kjo është një panoramë pozitive nga ana e Ministrit të Turizmit, po që dëshiron shumë më shumë se sa vetë hotelierët që sezonet funksionojnë.